E premtja ka qenë dita e volejbollit, ku me njëherë pas ndeshjes së femrave, vllaznia Teuta në parketin e pallatit të sportit Qazim Dervishi të Shkodrës janë ballafaquar vllaznia Teuta për meshkuj. Edhe këtu vllaznia mbyll me humbje, por në ndryshim nga femrat, rivaliteti ka qenë tet i madh, ku vetëm pikët shtesë kanë vendosur fituesin. Vllaznia fiton setin e parë 25-23. Teuta kundra përgjigjet më pas duke fituar 3 sete rallazi, 24-26, 25-27 dhe 22-25, duke fituar të gjithë ndeshjet 1-3. Kur humb me 2 pikë diferencë, mundesh edhe me 2 pikë me fitu. Ajo skuadër që ne luajtme ishte një skuadër super përforcuese. Ishte skuadër që kishte lojtar me eksperiencë dhe eksperjenca aty ne bani që të fitojmë. Ne gabume në pikët e fundit edhe ajo na bani që ne të humbim. Gjithsesi, ndeshja u bë me faza të bukura, me faza lufte në të dyja skuadrat. Kjo humbje patjetër që më mërzit, por duhet të them që ne nga ndeshja në ndeshje kemi rritë cilësinë e lojës. Fitoria duhet, por punë na presin përpara të gjitha skuadrat. Edhe pse kjo është humbja 5 për Kuqe Blut, fa një reagimi për mirë të skuadrës, trajneri Kalaja ka besim për ndryshimin e situatës, duke filluar nga ndeshja rallës me studentin në transfert.